Reforma nuk zhban shitjen e Shqipërisë që e kanë nxjerrë këto. Këto vetëm thjesht ngrejnë këtë plurin edhe thotë zotria do afrohen, do bëhet jeta ma mirë, do bëhet investime. Ti nuk ke sovranitet ekonomik, ti as politik nuk e ke. Sovranitet ekonomik ti nuk ke. Kush është përgjegjës për këtë? Për kë? Ato 36 vite që ti ke shërby aty. Harrojmë më tash do nuk e harrojmë dot, po se harroj dot tash ne. Po se harroj dot më burr tani. Po nuk e harroj dot dashnorin e nënës, mos më ka bë 36 vjet me ken bir kurve të veta se na vrat tani. Po nuk harroj dot, më nga që harrojmë kena shkuar këtë drejtë. Mund ta zgjidhim 92. E zgjidhim, e vras dashnorin e nënës, si kujtove ti? Jo, më më pa. Kështu pra bëhet më burr, se nga harresa kemi shkuar në këtë gjendje. Ju mungon patriotizmi këtij popull. Ju mungon dashuria për vendin e tyne. Nuk mundesh me marrë qorr për qorr e kam në oborr veta. Nuk mundesh me marrë ti qorr tjetër. Duhesh me marrë një që shef, një që ti prodhon koka, diçka. Jo me thanë tani te kutia votimit, kutia e votimit. A ki pati se qa bahet, më ku jetu këtë mos se s'marr vesh. Po vjen shumë keq tani më bot. Unë shkoj, unë kam hyp avionit për marrë me votu. Agronin, Agroni e di shumë mirë. Një sekond, kam marrë me votu në Shqipëri, po unë u banë në 15 vjet që votoj në njëjtën mënyrë. Shkruaj ke fleta votimit, që Shkodra meriton më shumë se sa Faik Basha, për shumë se ka kënë... Po, pse më na e ke humb votën? Jo, më nuk e kam humb votën, po. Fute më ke boksi jo, votën, jo, më, futi ti kryet.